Lagji është një destinacion turistike, megjithatë problematikat për banorët e lagjes nr. 13 nuk mungojnë. Në rrugën Antalya, ky kanal u shndruar në një shqetësim të vazhdueshëm për këtë familje, jo vetëm për shkak të erës së rëndë, por edhe sepse është kthyer në një vatër të rrezikshme infeksioni. Neve kemi problem se te lagja 13 flitet që është zonë turistike. Neve kemi vite që kemi ardhur gjoja për më mirë, kemi ardhur neve nga Fieri, kemi ardhur dhe banojmë këtu. 2 metër te dritarja e shtëpisë që kemi bler neve, është kthyer në grop septike. Është nuk guxon të vesh në shtëpi. Kemi një bebë të vogël. Neve të dy jemi pensionista. Nuk jetohet, po të vish atje. Ta shikosh vetëm është kthyer në grop septike. Të mbyt era. Epidemia është aty. Neve ne po ruhemi nga viroza, po ne kemi epidemin në prag të derës. Në shtëpia që jetojmë është aty. Është 3 metra shtëpia ku jetojmë. Kanali është ky. Që neve e këtë kanalin e kemi bërë problem. Problem në çdo zyrë mi futur. Asnjë lloj përgjigje nuk na është kthyer. Tu hedhin shën, macet ngordhura. Çfarë hedhin këtu? Edhe shikoj si është bërë. Katastrofë. Kërkesat pranë bashkisë Durrës kanë qenë të pandërprerë për abilitimin e tij, por përgjigjja ka qenë dëshpëruese për banorët. Nuk ka fonde, pasi po përdoren për tërmetin. Shkova atje, më thanë që nuk merremi me tërmetin, nuk merremi me kanalet tuaja. Ik largoni, na linë rahat. Në bashkinë Durrës. Në bashkinë Durrës na bëj një kërkesë, e bëm edhe kërkesën. As e vun ujt në zjarr fare, hiç, as duan ta din. Është alarmante. Fushata zgjedhore që ka nisur duket si një mundësi për këtë familje që në përditshmëri përballen me problematikat që krijohen nga ky kanal i ndotur, ndërsa jetojnë me frikën se mund të sëmuren pasi nuk kanë munguar rastet kur kanë përfunduar në spital. Aty nuk jetohet më pak. Ta mbulojnë, as për pastruos kanë ardhur, as për ta mbuluar atë. Legjja aty po u bë grop ajo. Ngelet ujrat, në flem gjumë, në azijet frimë, atje ku që di sa herë në spital kemi shkua për këtë punë. Nivelli i ndotjes mjedisore në të gjithë Durrësin mbetet i lartë, aq sa është cilësuar si qyteti më i ndotur në vend.